Emergjenca civile pranë bashkisë së Pogradecit kanë marrë masa për t'i paraprirë sezonit dimëror që po afrohet në qytetin Brek Liqenor. Besmira Niko, drejtore emergjencave civile, na bën me dije si janë marrë masa si çdo vit, duke siguruar bazën e nevojshme materiale për hapjen e rrugëve në zonat malore, sidomos në zonën e Mokrës. Sipas saj, është planifikuar një buxhet për marrjen e mjeteve me qira, të cilat bashkia nuk i disponon. Kemi planifikuar një buxhet i cili do të shpenzohet edhe për marrje me qira të mjeteve, të cilat nuk i disponon bashkia. Kemi planifikuar një fond për të hartuar projekt të mirëfillt për mbrojtjen e lumit të qytetit, pra në rast se do të shtohen rreshtet dhe do të ketë rrezik nga përmbytjet. Kemi gjithashtu fonde të dedikuara për të ndihmuar familjet të cilat mund të dëmtohen. Kemi vazhduar punën tonë rutinë, duke kontaktuar me kontraktorin i cili do të mirëmbajë rrugët e qytetit në sigurimin e kripës për të qenë rrugët e hapura. Ne si vjet kemi marrë edhe masa shtesë, qoftë edhe në riparimin e disa defekteve në linjat e tensionit e të energjisë, në mënyrë që të mos të mungoj në rastet e situatave emergjente me kontaktet që kemi me drejtorinë e OSHE-s edhe me drejtorit të tjera në varësi, jemi në gatishmëri për çdo situatë. Ne kemi kontraktuar dhe një pjesë vullnetarës në të cilët jetojnë në përfshatra të ndryshëm, ata do të jenë të gatshëm ashtu si kur do të paraqitet një situatë emergjente për zjarrin, ashtu edhe në rastet e izolimit të familjeve, duke u ardhur në ndihmë me gjithçka ju nevojitet.